Ku kësi këtë sezon e nisi me pretendimin e përhershëm titullin kampion dhe me llogaritë që nuk varen më nga vetë ata, presin ndeshjen direkte me Tiranën për të ngushtuar diferencën 9 pikë. Megjithatë, për drejtorin e klubit Nderim Nexhipi, duhet që vëmendja kryesore të jetë tek ndeshja e kupës përballë Teutës, që sipas tij është delikate për sezonin. Do të jetë një përballje vështirë, sidoqoftë besoj që për cilësi kemi cilësi për ta kaluar Tursin, pastaj sa i përket ndeshjes finale, edhe nuk është e thonë me që në do tjetë Tirana në finale dhe ata ka një kundërshtat si balshë. Këtë sezon çdo gjë po ndahet në përmjet Tiranës edhe Kuksit dhe do t'ishte një finale e madhe nëse lodhim kundër Tiranës. Ditën e kaluar i kemi poshtë në finale, kështu që mund të përsëritet edhe këtë vit, pse jo. Në vijim në Xhipi u ndal dhe tek merkato e verës, largime, rinovime dhe prurje të reja në skuadër. Temi duke punuar në ka mundësi që një lojtar kyçi ekipit transferohet në një ekip jashtë vendit. Sa i përket emrit nuk kisha dëshirë në këtë moment ta bëja publike, por jemi duke punuar në drejtim. Kristal Abaza dhe Vasil Shkurtaj pas përfundimit të ndeshjes së fundit të këtij kampionati do të largohen. Shkurtaj do të largohet në përfundim të ndeshjes së fundit të kampionatit. Me Kristalin kemi një marrëveshje deri në mesin e muajit gusht, kështu që këto dy janë të sigurt që do të largohen nga ekipi. Çështje kryesore tek Kuksi është stoli i trenerit dhe Orges Shej duket se nuk e ka të sigurt sezonin e ardhshëm. Për Nexhipin gjithçka mbetet të vendoset nga drejtuesit në përfundim të këtij sezoni. Gesi ka një kontratë me klubin tonë deri në përfundim sezonit dhe ka një marrëveshje me presidentin e klubit dhe do të shohim si do të shkon deri në fund tani kjo. Shpresojmë që të bëjmë më të mirën edhe po mundohemi të bëjmë më të mirën gjithë si staf. Pas ndeshjes së fundit besoj që do të ketë një takim mes Gesit edhe kryesisë klubit, dhe besoj që do të vendoset pastaj për sezonin e ardhshëm.